Τρία εξήλατε Μουσταφά Νάνος, προτριτόρι νερί, το πολιτσί σας στέτει, γκά Μουσταφά Νάνο. Ζω την τριτόρι πολιτσί σας στέτει, με νι έμερ της είτε τσουδίτσαμ, δε με νι μπι έμερ και μου ανούχ μόν το μελόρ indifferent, η ουρό η σου ξέσε. Δε με το μεσάζ νου κορσε ποθέμ το νιτζέ το βετσάν περ ιού. Και το γίθ ιού καν ουρούαρ σου ξέσε, μα δι αυτό τίτ, καμ το γιούαρ δε προφαϊσούες το ποζίτος πολιτικές ιού καν ουρούαρ σου ξέσε. Δε και ως νιτζέ ραλ. Φακτική στο σμου πάξε σα εράλ, ώστε πα πρετσεντέντ, ώστε ρα επάρχει εντόθ με ιστορήν πολιτικέ σε τερόρε δε ινστιτουτσιονάλε σιπτάρε και προφασούε στο οπωσίτο πολιτικέ. Ναι, μερ το οπωσίτο, τι ωρόιν περσόνιν και σα πω ζιεδούρν πώ είναι τριτόρι του πολιτή. Φιάλτα μοίρα εάν θαν περιούν κατ' εκείθα άνατ, πορ κουιντέ ζώτη τριτόρ, να σκυπρι φιάλετε μοίρα, ζακώνει στούχεν περατά και ήχιν καθιό μπότ. Λαρκτιόφ περιού, σε ψεγιού γεννή σου μυρί, δε κένει γεράτα μεδά περ τα περ περ πάρα. Πορθούχεν δε περατά και ρίν του αρκρούς, δε γενούκ δίχες ετσφάρ, εάν δε τσφάρ μπέν. Δότε είστε μπούχουρ και φιάλετε μοίρα τα βιώνει, δε του βίτε με πας, πορ καν φρίξε νούκ το τον τόθκο στού. Δε κι ο ιό ντόμος ως μερίστ περ φάτιν τούαι. Juve ju kanë marrë që të gjithë për një Benjamin të Amerikanëve dhe unë besoj se kjo nuk ka se përse t'ju shqetësoj, Amerikanët janë ullur këmkryq një herë mirë në këtë vend. Ata kanë marrë një rol të rëndësishëm, ata janë shëndëruar në një lloj institucioni mbi kushtetues dhe ky është një zhvillim që është mirë pritur nga shumica e shqiptarëve. Madje unë vetë personalisht bëj pjesë të kjo shumicë dhe më vjen mirë që drejtori policisë së shtetit tim është para pëlqimim Amerikanëve dhe gëzon simpatin e tyre. Tre këshillat që do t'ju jepja zoti drejtor i policisë së shtetit, edhe pse e di se nuk keni nevoj për këshilla, ndoshta nuk keni nevoj as për inkurajim, por unë nga pozita një gazetari me më shumë se 25 vite karierë, do të doja t'ju jepja tre këshilla. Së pari, shmangni vizitat në për studio televizive, shmangni intervista televizive, shmangni show televiziv. Ne nuk na duhet një drejtor policie që bën shfaqje të bukura televizive. Sigurisht, ju do të duhet të mbani komunikim me mediat, sepse është detyra juaj dhe nevoja jonë. Për transparencë, ju do të komunikoni sa herë që ka probleme të rënda dhe serioze lidhur me rendin dhe sigurinë publike. Ju do të duhet ta bëni patjetër këtë gjë, në mos ju dikush tjetër në emrin tuaj, por do t'ju lutesha shumë dhe kur them këtë gjë besoj se përfaqësoj shumë njerëz, që të shmangni shfaqjet televizive. Bëni atë që bëjnë homologët tuaj në botën perëndimore, pra njerëzit që kanë pose të ngjashme me tuajin evitojnë shfaqje televizive. Madje është krijuar një model i tillë edhe në Shqipëri. Prokurori i përgjithshëm nuk bën më vizita nëpër studiot e televizioneve, siç kanë bërë paraardhësit e tij. Këshilla e dytë, ju jeni vartës si ministri dhe ca më shumë i kryeministrit dhe ju duhet të punoni me ta çdo ditë vazhdimisht. Unë do doja që ju të gjenit një mënyrë elegante për t'u bërë të qartë atyre që janë njerëz politik të rëndësishëm. Se për ju janë tre gjëra të rëndësishme: një ligji, dy ligji, tre ligji. Dhe unë do të doja shumë që t'u bëni këtë gjë të qartë këtyre njerëzve. Mos pranoni të shkelni mbi ligjin për hir të interesave të njerëzve që janë në zyrat e pushtetit. Mos e bëni një herë me den se është vetëm një rast. Do ta bëni dhe një rast të dytë, të tretë dhe më pas gjithmonë. Këshilla e tretë. Unë nuk e di se i kujt është tagri për të zgjedhur vartësit tuaj, drejtorët e rangjeve më të ulët se sa rangu juaj. Ndoshta nuk është ekskluzivisht i juaj. Ndoshta është i kryeministrit apo i ministrit, por unë do të doja që ju të luanit një rol. Do të doja që ju të kërkoni të drejtën për të luajtur një rol në emërimin e këtyre njerëzve, se sipas meje duhen emëruar njerëz sigurisht nga brenda policisë, të cilët kanë manifestuar dëshirën për të shkëputur nga ndihimi politik. Njerëz që nuk flenë në darkë dhe nuk dhihen në mëngjes me idenë e shërbimit ndaj partisë, por njerëz që kanë në fokus integritetin e tyre moral dhe profesional. Ju duhet të keni si vartës tuaj njerëz që do të mbeten vartës si tuaj bashkë me ju dhe pasi të ndërohen kuajt në krye të karrocës së pushtetit. Kjo do të ishte diçka e rëndësishme, sepse ndërimi i krerëve të policisë, ndërimi i drejtuesit të policisë, sa herë që ndërohet pushteti, ka qenë shenja më spektakolare e sistemit të degeneruar politik në Shqipëri. Bëni çmos që kjo gjë të mos ndodhë më. Suksese drejtor i policisë së shtetit.